Një person është plegosur me mjetet forta dit në esot me pas një sherri për motive banale, gjaja ka ndodhur në hudën ishtë të pogradecit. Policia e pogradecit bënd të ditur se i plegosur ka mbetur bledi durolari. Blute pogradecit ka në arestuar ndërko autorin e kse plegosje që është Leonard Durolari, Hetimet për zbardjen e kse njarje ndërko vazhdojnë. Të dykta persona mësojt t'i kemë banesat njitur me njëri tjetërin ndaj dhe për këtë pista kërësore e timit, Për policin mbetet konflikti i pronsis, me gjithse deri tani, policia nuk ka sjeruar mëtej e rethanat e kësënjarje. Bluta e pogradecit sinjalizojnë sënjarje ka ndodhur e thors 14.30 minuta të ditës sotme.